rikthehen hetimet parlamentare. I fundit ishte ai pranverës së vitit 2022 për aferën e inceneratorëve. Marrveshja mes majorancës dhe Partisë Demokratike të Rithemelimit, pas muaj shkasi në parlament, tregoi këtë të hënë produktin e saj fillestar. Komisioni hetimor për koncesionet në shëndetësi nisi punën, pavarësisht se mes dy kaheve ndasit ishin të dukshme. Kryetarja demokrate e komisionit, Albana Vokshi, e cilësoi arritjet e opozitës, hetimin e kontratave koncesionare të check-upit dhe të sterilizimit në shëndetësi. Premtimin se pas 4 muajve punë do të dalin në pa të gjitha shkeljet e pretenduara prej tyre, nën kryetari socialist Plaren Dreca e quajti para gjykim. Vlera e dy koncesioneve që do të shqyrtoj, qoftë në mënyrën e dhënjes, qoftë edhe dokumentacionin e tenderit dhe zbatimin e tenderit, kalon vlerën e 200 milion eurove. Në këndvështrimin ton, nuk është vetëm shpërdorim detyre, por është korrupsion në nivelet më të larta dhe në të gjitha nivelet, më të larta në të gjitha nivelet e qeverisë në gjitha institucionet. Referuar atyre deklaratë që ju bët, praktikisht dele qarë që ju keni paragjykuar gjithë vërimtërinë e këtij komisioni. Nëse ju vijoni më tutje, apo antar tjerë të komisionit kanë secila prej palëve të konkludojë për akoma pa filluar puna e komisionit, praktikisht keni fyer një parim kushtetues që është ai i respektimit të procesit rregull ligjor dhe mos paragjykim një çështje. Prania Plaren Drecës në komision shihet në konflikt interesi nga opozita. Zoti Dreca, a ka konflikt interesi një herë vet që ndodhet në këtë komision, sepse një nga gjërat që duhet të sqarojmë gjithë ne këtu është të deklarohem para se të konstituohemi që a kemi konflikt interesi. Për mua ka konflikt interesi sepse ka qenë avokati i njërit të prej të akuzuarve në koncesion. Sa i përket konfliktit të interesit e ndëruar zonja Zhupa, do ishte mirë që parë se të vini këtu të kuptoni të herë se kush është më konflikt interesi, unë apo kryetaria e komisionit që është shkallëzuese. Pra është shkallëzuese. Nëse do kishte vend për konflikt, do ishte kryetaria e komisionit këtu që është shkallëzuese. Pra ka krijuar bindje. Kur bën kallëzim, krijon bindje plot. Ishte vetëm mbledhja konstituimit të komisionit, por vimi i takimit nën klim tensioni solli kërcënimin e parë për bojkot nga ana e socialistëve. Nuk është përgjësia jote. Jo, është përgjësia ime e asaj që them. Zotin Dreca. Mos më ndërprisni. E kuptoj detyrën e vështirë që ju kam dhënë. Futuni në thelb. Mos më ndërprisni. Edhe një herë. Mos më ndërprisni, ju lutem. Do t'ju ndërpres sa herë që juve të mos e thoni të vërtetën deri në fund. Nëse doni ta vijoni kështu, unë kam shumë thjesht vendimarrjen dhe jo rikujtoj edhe një vendimarrje, unë nuk marr pjesë në këtë lloj komisionesh. Cilat shkelin haptas dhe dhunojnë procedurën e rregull ligjore brenda komisionit. Debatet nuk munguan as për miratimin e planit paraprak të hetimit, ndërsa pritet dhe caktimi ekspertëve nga të dyja palët. Kryetaria Vokshi kishte bërë gati dhe listën e dëshmitarëve, duke nisur me kryeministrin Edi Rama dhe ish-ministrin e shëndetësisë që lidhi kontratat koncesionare Ilir Beçaj, i cili vijon betejën e tij në SPAK.